Në radhë parë, mi mbrëma gjithë dhe duat përshëndes profesor Bujar Sharrën. Po? Unë s'kam pyetje, unë vetëm të dauroj Albin. Edhe suksese aty ku të jetë. Ose ku të shkoj. Faleminderit shumë profesor dhe unë jam shumë i njohur që jam stërvit me ju ku kam qenë i vogël. Albi, përshëndetje. E kemi pas për detyrë. Dua të pyes